me zotin Nusret Sulopi, i cili për 7 vjetë është vuan nga diabeti. Zotin Nusret, përse jeni drejtuar emisionit Stop? Emisionit Stop janë drejtuar për arsye sepse ilaçin kryesor të diabetit, Glavus 850, nuk ma japin. E kam marrë nga mjekë specialist, mjeku ilaçes nuk ma jep, sepse thot kemi një urë të brëndshëm, që kur mbush moshën 75 vjeç, nuk të takon të marrësh, duhet ta blesh me para. Kur të është ndërprerë ky ilaç? Në muajin shkurt të vitit 2017. Me çfarë kurohesh? Tani këtë ilaç e blej me lekë. Bën 38.000 lekë të vjetër. E blej me lekë. Nuk rri pa kuruar, po ky është falas me rimbursim. Gjergjit, kanë dhënë ndonjë ilaç tjetër zëvendësues? Ato ilaçet janë nuk më bëjnë efekt. Bëhem shumë keq. Kur bëhem keq, nuk rri dot në këmbë. Si bëhet për ta zgjidhur këtë? Të më japin ilaçin që më ka dhënë doktoresha specialist këtë Glavus 850. Mos u vije keq atyre për jetën time. Po ata thonë që duhet ta marrësh me para, se ishte kushtues. Shkojmë dhe pyesim bashkë se pse këtë ilaç nuk ta japin. Vem, ju faleminderit. Gjaxhi i shkret nuk ja jep në mjeku të dyrohet tablet 30 Sa gjaxhi, ky që më japin, ky më bën akoma më dëm. Më dëm, më kupton apo jo? Se vetëm Shqipëri ka gjithmonë një ilaç kështu, si quhet më, alternativë. Alternativë, bukur. Domethënë, nëse mjeku të jep paracetamol, jo, pa s'ka gjë, mund të pish edhe një... Mund të pish edhe gur lumi nga zali alternativ. Ora, paracetamol minon, që vetëm tu ka alternativa që vin nga India, nga Tajikistan. Mjeku ka thënë paracetamol! Ano! Gja! Ma ka për që kësi rimi, no, qive, si? Pa si, ma? Kësi u do rritë në rrugë bardhyl. Fresk, po fresk. Po se po si u në rrugë bardhyl, apo këtë, ha? Fotimi. E di për çfarë më vjen keq më tepër, a? U më vjen keq vetëm që do iki kjo. Jo, e di për çfarë më vjen keq. E di që humbi PD-ja, të vjen keq po. Do vi Teli dhe s'ka me gëbo muhabet, do ikim dy shokë, s'ka problem. Okej, okay, e. Ka nevojë momenti i dytë. Ja ta dim ne që sikën dhe Teli.